Unë mendoj se do të shkruaj, unë mendoj se do të ketë do të ketë rrëfim të ati. Besoj se do të ketë, unë atë kam shumë mikë edhe shumë e dua dhe është, mos them, një ndër miqtë pak që i kam, janë Recep Ismaili, Eçem Basha, Agim Baçi, që janë 5-6 që unë i duhe si miqë edhe, si thonë, miqë që ku e ven ata kambën, unë e vej kokën. Edhe unë i kam thanë ati, unë e kam lutë që ta them publikisht, që është mëkat, sepse pastaj ai është edhe i vetmi që e ndërlidh shqiptarinë, sepse ai ishte edhe ambasadori i parë i Kosovës në Shqipëri, ai atje ishte aktiv edhe gjatë themelimit të Partisë Demokratike, ai di atje rrjedhat si ndodh. Në Maqedoni nuk është formuar asnjë parti pa prezencën e tij. Prosperiteti kur u themelua, ai ishte aty. PDSH kur u themelua, ai ishte aty. Domethënë, ka disa njerëz që me të vërtet janë brendia, janë thelbi i asaj që ka ndodhur në shqiptari në këtë periudhë. Po dal nga dal u menjanuan shkaku i kësaj, se njerëzit që tash të shkruajnë libra dhe nguten shkruajnë libra, e din që ai di të gjitha. Ata e din që ai di të gjitha. Prandaj ai do të shkruajë mbase. Prandaj ndonjëherë ata njerëz edhe pengohen që ta thonë të vërtetën. Kush e pengon Ali Aliun? Po shini, krijohet një atmosferë e atill, një zhurmë e atill, sa që ti ndjen veten se është kohë të dalësh edhe ti të bërtasish, s'mund të bërtasish si ata. Se shini, këta njerëz janë edhe shumë qetë, nëse i vëreni edhe natyrshëm, për shembull ai është zotni, ai nuk din të bërtase, ai nuk din të gënjeje, ai nuk din të shaje. Po i din të merret me të vërtetën. Po e vërteta, këto rrethana, thuhet se asken nuk e intereson. Asken. Asjeni nuk don të dihet e vërteta, prandaj unë më shumëti, më mosbesues jam ndaj atyre që nguten ta thonë të vërtetën e vet. Si pasuese, po themi, doktor Rrugovës, është vetën edhe presidenti aktuale, Vjosa Osmani, e foli sot në kujtimin për doktor Rrugovën, për atën themeltar